pjesën tjetër të emisionit. Kënaqëse na po jo, ishte vërtet një atmosferë që po e shijonim edhe në këtë pjesën ku jemi këtu. Ja dhe profi de la Verë që da del para kamerës. Po jemi drejt për drejt. Mirë, pra, është artiste dhe kënë. Mirë, unë jam këtu me Linda Ukaj dhe me Arben Bajraktara. I kemi ndalë vetëm pak minuta për para se të nisin edhe me shfaqen e tyre që e solën nga Parisi në pshatin Kukaj direkt në Etno Fest. Përshëndetje Arben, përshëndetje Linda, faleminderit shumë që jeni këtu. Faleminderit dhe juve, vërtet. Arben. Përshëndetje, Medina. Ju tham që ju ndalëm për pak, sepse vetëm është planifikuar që në ora 19 të nisë edhe shfaqja dhe me shoqërinë pak më herët në fillim të emisionit folëm rreth asaj se çfarë pritet me pa publiku që është këto dhe na tha që është diçka krejt unike, krejt e veçantë, kështu që na ka bërë kurioz, këtu do të jemi dhe të ta ndjekim edhe ne, por ti fillimisht të nisi me idenë kësaj shfaqje edhe si e morët ftesën për mua po pjesë Etnofestit. Po, në të rregull. Realisht, krijimi i shfaqjes, koncert shfaqjes mall ka qenë një, si më thonë, është nis buz kanali turkut në Paris në kohë të ngujimit, në kohë të Covidit, ka qenë i vetmi vend ku mushi me shëtitë aty afër shtëpisë sonë. Edhe Linda të ma hedhi këngë, unë të ja hedhi poezi dhe dal nga dal tam, po pse mos të bëjmë krejt i shfaqje? Edhe është më shumë duel, është më shumë ballafaqim me këngë se poezi, se sa një mbështetje njëra me tjetrën, se sa është një duel vërtet organik. Edhe ishte shumë interesant, sepse përzgjedhja teksteve edhe këngëve ka qenë një proces goxha i gjatë. Dhe mbas një kohë, kur më thamë, ha, mund të vendosim edhe diçka, nuk shkonte. Ishte malli që e orientonte, si me thonë, përzgjedhjen e çdo fragmenti për më bë tensi, për më bë një mozaik. I malli që shpreha mall është një shprehje që neve na bashkon. Linda, në fakt është e habitshme se sa le them kryevepra ka ndalë pikërisht prej ngujimit apo prej pandemisë dhe kjo e juaja është po ashtu. Ajo që ju ja keni nxjerrë më të mirën asaj situate të vështirë që po kalonte e gjithë bota. Në përgjithësi për ty, Arbeni tha, malli është diçka që juve ju karakterizon. Për ty çka është kjo shfaqje? Është goxha komplekse që ta përfshi në një fjali të vetme, sepse si që tha dhe Arbeni, procesi i krijimit të kësaj shfaqje që quhet mall, ka qenë gjatë periudhës së ngujimit, gjatë periudhës pra ku ti nuk mund të takoje dot njerëz, ku ti nuk mund ne nuk mund të vinim në Shqipëri, pra malli për shumë gjëra, malli për njeriun në radhë parë, malli për të ndarë gjëra me njerëzit e tu të dashur, me shoqërinë, me familjen, malli për të udhëtuar, malli për të zbuluar, për të gjetur, pra është goxha metafizike si fjalë në lidhje me kontekstin e shfaqjes tonë. Kështu që për mua personalisht ka qenë edhe një situash dhe një rikthim dhe rigërmim i disa pjesëve të folklorit shqiptar, që janë pjesë edhe nga Shqipëria e Mesme, nga ku unë vi, edhe nga Shqipëria e Veriut, nga Arbeni, nga ku Arbeni vjen, nga Shqipëria e Jugut, dhe ka qenë gjithashtu dhe një zbulim muzikor, goxha surprizë shumë të bukur, që Arbeni më zbuloi një nga rapsodot më të mëdhenj të Shqipërisë së Veriut, Riza Blaca, që unë nuk e njeja dhe nuk dija shumë rreth kësaj rrymë muzikore, le të themi, dhe posaçërisht rreth këtij personazhi, sepse për mua Riza i vërtet ka qenë personazh mbi të gjitha, përveç se rapsod sigurisht. Dhe pra fjala mall në këtë kontekst, domethënë është goxha e gjerë. Çfarë do të ketë në këto 20 minuta që është shfaqja muzikë dhe teatër, si do të jenë të ndërlidhura bashkë? Po të dyja bashkë, realisht është një orë, se me kohën na e pasurum, bëjmë zgjidhje të E tjera. shtu edhe 20 minuta. Pa, që ishtë gjatë, natyrisht nevojshme. Kisha thënë, dëgjonin për ata që janë, domethënë,
përveç nuk kemi dash me ngel vetëm në diçka shqiptare, apo jo? Natyrisht se poezia është poezi, e kënga është këngë. Përveç Rizas, aty është prezenca shumë e madhe edhe e Hafsas, Hafsas Zyberit, edhe poetët ndryshëm nga poetë shqiptarë si të Gjiderishi, po unë e kam kështu poetë shpirti, që e du shumë, Frederik Reshpja, më ndej Kajami Noljan, Jusufin, se përfundojmë një kompozim original që ka kriju Linda, që nuk e njifte poezit e Jusufit, dhe ka qenë një lidhshmëri që kjo e ndëgjoj një poezit që unë e kisha regjistru, dhe që u bë video, dhe kjo më ndej u frymëzu, Linda u frymëzu dhe ka bë një këngë të mrekullueshme nga i teksti i Jusufit që unë patë pjesërisht edhe lexu në teatrin e qytetit Parisit. Mandej janë edhe tekstet autorët mrekullueshëm metafizik si José Luis Borges, Paul Eluardit edhe Bukovskit, se ka dhe humor, se mali dhe të bënë me kesh këherë, me kajt, pas e po dhe me kesh, kesh një njëz, kesh një, që ka këshim bo po humor. Kështu që, ja, janë gjana që i ndajmë, se, dhe më thonë, ne kemi darë se dytë vim nga venda që nuk janë shumë të mdhaj, unë vit nga Isniqi, që nuk është i madhë, po shumë i madhë. Se nesër do luem një Isniq, për nga gjitha, se nesër do e luem edhe një Isniq. Edhe një Isniq. Do e vazhdojni, pra mali do të prejke edhe treva të tjera shifolse, po pra përmes këti projekti të jarite me dëgju edhe me njoft artist të kalibrave të ndryshëm shqiptar. Sa të gëzoj këj fakt? Që ti bërë një punë për vete, për gjithashtu edhe pasurove bagajin tënë? Gjithmonë në çdo projekt krijues, si thua, elementi kryesor është pikërisht ky, përveç faktit që ti krijon, sigurisht edhe zbulon, shkojnë të dyja bashkë, krijimi dhe zbulimi. Kështu që për mua ka qenë e mrekullueshme dhe jam një adhuruse shumë e madhe tani vetëm e Jusufit e Tekiut edhe Rizait, po kemi dëgju një herë një natë Marbenin, kemi dëgju një këngë të Rizait për shkak që zgjaste një orë. Edhe për mua ka qenë një zbulim i jashtëzakonshëm dhe shumë e papritur, shumë e bukur dhe shumë e rrallë. Parësisht se sot në përgjithësi janë domethënë këngë që ndoshta është e vështirë t'i gjehet, le të themi, audienca, spektatori, dëgjuesi për një festival ose një ambient caktuar ku mund të performohen, por të paktën sot mund të dëgjojmë edhe në shtëpi me vëmendje dhe me Terezi dhe me një gotraki. Mali është dhënë në shfaqjet e tjera? Po, Mali në realisht ne kemi edhe versionin frangjezë, se s'pari kemi luajtur edhe në Francë, disa herë, edhe më ndej në përvendë. Ndryshe, qëllimi inë është në vërtet më qenë se duhet me luajtur në përvendë pak të vogla, pak të harrume, pak të braktisu në shumë braktisu në realisht, të jemi të sinqertë. Aty ku aktivitetet kulturore mungojnë tërsisht ose shumë pak. Kjo ka qënë fakt qëllimi i shfaqjes tonë, që të luhet në të tila ambjente dhe jo në përqytetet mdhaja ku ka 500 aktivitete në ditë. Piknisja e ndërtimit tilë ka qenë, ku i kam tërgu Linda se si i bënd të shfaqjes Peter Brooku në fundin e jetës ti. Peter Brooku, do pëtë mjeshtë, kryu mjeshtë me i madhe i teatrit. Pas i odhëtoj, pas i bënd i shfaqje me shumë pare, me shumë defekte, me shumë sana, erdi në konstatim, në më thonë se i duaj vetëm një qilim edhe një, dy, tre ose katër aktorë. Kaq. Me zero efekte, me zero gjana, që t'jemi të më thonë të mundshë me hedhë qëllimin, me thonë hajde, lujtash, a e gati, a ki diçka me thonë. E mundesh. Ajo ndoshta është edhe ma e vështirë, sepse edhe kryon një atmosferë shumë më intime dhe mensajë përqohet ndoshta shumë ndryshe sesa në ambjentet e tjera. Po, për e të në festin, kështë të gjuar më herët? Keni qenë pjesë më herë, që e morët ftesën, që e pranua ftesën për qenë në Etnofest? Në Etnofest ka vite në fakt që Ilazi më kontakton. Në fakt, Ilazin jemi njohur në një koncert që unë kam realizuar me të në Lille, në një qytet të Francës, në verit Francës, dhe më ka shkruar disa herë, disa vite rjeshtë,
për të më propozuar që të luaj në Etnofest, por gjithmonë ka qenë kushtet pak jo tamam të adaptuara, kështu që kësaj radhe u bë mundshme. Ti kishe dëgjuar Arpem për Etnofestin, çfarë kishe dëgjuar, çfarë ishin pritshmëritë të tua dhe çfarë gjete kur erdhe këto? Jo, unë kisha dëgjuar vetëm fjalë të mira dhe plus pa hyrë në detaje të tjera, unë e du shumë Fadilin. Edhe kisha besim plot, domethënë me sy mbyllur, kisha ardhur, nuk ka qenë fare në pikpyetje kia, vetëm ka qenë koha. Natyrisht me gjithë kohën e duhur, momentin e duhur, se vjet patëm po na prishi punën, duket shill, breshuri, stuhi, bo kiamet. Kështu që këti viti, ja, duket qielli është mik pritës, mirë pritës, dasha mirës, po na donë edhe na e dumë, kështu që jemi shumë mirë bashkë. Dhe jeni gati për shfaqen që do të nisë pas pak minutave, në fakt, kam betë vetëm edhe pak dhe si për ndjeni, ka emocione për ju për para shfaqeve, sepse tashmë duke qenë se jeni me bagazh, me gjitha të prapë, besoj se cila shfaqe ka atë emocionin edhe publikun edhe se si do të pritet. Po, pa tjetër, gjithmonë është një, pavarësisht se ku mund të luajm ose të paktën flas për veten time, është gjithmonë një dozë e ëmbël e emocionit. Sidomos para se të filloj shfaqja, në momentin kur fillon, pastaj unë personalisht nuk mendoj më për këtë gjë dhe thjesht futem në gjendjen e shfaqjes edhe nuk mendoj më pastaj për emocion. Edhe për ty është ashtu Arben apo e përjeton ndryshe shfaqjen? Unë e përjetoj si mali, po shihni malin që të? Si mali. Du me konë si mali, pas mundu me konë kur si mali, se mali është mali. Për shpëzoj rrasin e këto pak minuta, sepse nuk nga bjen shpesh me ju pas në programe dhe me ju intervistu, të flasin pak për projektet e juaja, që ka jenit duke punu aktualisht, që ka mund të presin prej Arben Bajraktarit? Jo, unë isha vërtet një mu isha në Avignon, në festivalin në Avignonit me një shfaqe, ku kalim shumë bukur me një shfaqe, me një krim që kemi bon Francë atje. Edhe tash i për zotin jam të prit mi shiu disa pushime mbas këtyre dy shfaqeve. Mbas andaj kam disa xhirime në jug të Francës, me një rizortri shumë talentum. Edhe çfarë do të dëgjojmë, do të dëgjojmë prej tij. Po, ndërkohë gëzohet që filmi i Ernik Beqira që kemi xhiru vitin e kaluar për zotin në festivalin e Venecës. Ja uroj që një ditë këta fondit të filmit në Shqipëri të zhohen nga gjumi e të hapin konkursin e që përkrajnë film bërësit që për talentet e rinë se për zodhë që po pak gjatë kjo punë a shtyri shty deri ku po shty një mërbura kry një punë dhe hap një rrugë të rive të punojnë e të kryojnë. Mirë, unë po ju falenderoj shumë, sepse jam 5 minuta për para se ndinë si shfaqen, falemderit shumë, shumë suksese, edhe shpresoj që ta shijoni edhe të kënaqeni në Etnofest. Falemderit shumë. Ishte shumë knaqësi Arben. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Ndërruar shikues, në këto minutat fundit le dëgjojmë një pikë muzikore.